Testamenti i ri është shfaqja e radhës e vendosur në skenë në teatrin Byllis. Në qendër të kësaj historie që ka tërhequr vëmendjen e publikut është një çift, të cilët pas një periudhe të gjatë bashkëjetese kanë filluar të kuptojnë se lidhja e tyre është bazuar në gënjeshtra dhe shtirje sesa në dashuri dhe besnikëri. Historia që fillon me një testament të harruar përfundon me një pasqyrë të asaj që ndodh kur dy njerëz janë të ndarë emocionalisht dhe nuk kanë më asgjë të përbashkët përveç një jete të detyruar bashkë. Alfred Trebicka dhe Violeta Trebicka, bashkëshort për shumë vite, përballen me dilema të rënda që shkaktohen nga tradhtitë të fshehura dhe mosbesimi i thellë. Kjo periudhë ngërçesh dhe zënkash sjell pyetje të mëdha për ata, por edhe për publikun. Kur dy njerëz nuk duhen më, a duhet jetojnë ende së bashku? Kjo histori është ngjyrosur nga një galeri e gjerë personazhesh të tjerë, të cilët kanë luajtur rol të rëndësishëm në jetën e çiftit. Violeta Trebicka, e cila është gjithashtu në rolin e regjisores, ka ndihmuar që të shpaloset kjo histori ndërlikuar e lidhjes dhe ndarjes. Një grup të tjerë aktorësh kanë kontribuar në këtë projekt me performanca të fuqishme dhe të ndjeshme. Disa nga këta emra janë Violeta Trebicka, Alfred Trebicka, Igli Fusha, Mateo Dervishaj, Albana Koçaj, Sofi Kotepano e Vasian Lami. Ky projekt është një reflektim i asaj që ndodh kur marrëdhëniet njerëzore kalojnë nga dashuria në një gjendje të pasigurisë dhe padijes, duke lënë pas një hije të rëndë që ka një ndikim në të gjithë ata që janë të përfshirë. Një pyetje thelbësore, kur dy njerëz nuk duhen më, a duhet jetojnë së bashku? Kjo pyetje është e thellë dhe do të mbetet një nga dilemat më të mëdha që shqetësojnë ata që ndodhen në një lidhje të thyer. Ky projekt, i cili ka emocionuar dhe prekur shumë shikues, është një vepër e kujdesshme dhe e thelluar që synon të sjellë reflektime mbi marrëdhëniet dhe mënyrat se si individët mund të kalojnë përmes krizave personale dhe martesore.